Çfarë po kurdis Donald Veshaj na kërkon të heshtim? Donald Veshaj u duk si kur kishtë rënë që e ciko të fundit, por sa po vendosi ta thye këtë heshtje. Së fund me i ka publikuar një foto në Instagram, ku lajmëron si diçka do të vi në shtator. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por çfarë na thot është vetëm të heshtim. E sigur që Donaldi do të jetë duke përgatitur ndonjë projekt muzikor. Nga fotoja dhe mbishkrimi na lë përshtypjen e ndonjë balade, por për më tepër le të presim muajin shtator. Thank you.